Nëse vdes nëna dhe baba, thotë, dhe vdes dhe më vonë fëmia, a do të bashkohen, thotë, në atë botë? Nëse kanë qenë besimtar, do të bashkohen. Ka një transmetim të saktë se besimtarët, shpirtrat e tyre bashkohen në xhenet përpara se të bëhet kiameti. Nëse një besimtar vdes nga kjo botë dhe shkon pra në jetën e varrit, shpirti i tij shkon në xhenet. Dhe atje takon shpirtrat e besimtarëve. Dhe dikush e pyet, çfarë është bërë me shpinën time? Dikush e pyet, çfarë kam bërë kalamajt e mi? Goca ime mbaroi shkollën? Çuni, çka ka bërë çuni im? Çka ka ndodhur me filanin, me fistekun? Pyesin për muhabetet e kësaj bote. Derisa vjen një moment thotë pejgamberi sa më që e pyesin për filanin. Po filani thotë që ai ka vdekur para meje. Ata kuptojnë që ky njeri akoma shpirti i tij s'ka shkuar në xhenet. Aty e kuptojnë banorët e xhenetit për besimtarëve se shpirti i tij akoma nuk ka përfunduar në xhenet, me sa duket ka nevojë për një pastrim derisa të shkojë në xhenet. Kështu që shpirtrat e besimtarëve bashkohen përpara kiametit në xhenetet e Zotit. Atë kur vit dita e kiametit do të bashkohen sërish me trupat dhe me shpirtrat, pra normalisht, dhe në xhenetet e Zotit do të bashkohen prap, ka thënë Zoti në Kur'an: "Walladhina amanu alhaqna bihim dhurriyatihim wama alatnahum min amalihim min shay", ata që besuan u bashkangjitëm trashëgimtarët e tyre në besim. Pra në xhenet do të jenë bashkë, Zoti na bëft bashkë me familjet tona në xhenetet e Zotit. Amin.